Përshëndetje nderuar teleshikues, në aktualitet sot me unë do ndalem tek politika e ditës, atë do ta sjell nëpërmjet kryetares së LSI-s, zonjës Monika Kremali. Mirë se erdhe në studio. Mbrëmjen, mirë se u gjeta. Është kënaqësi që të kam në studio, të kam për herë të parë në këtë format të ri emisioni. Në këtë televizion, se televizion tjetër po. Po, nuk e vën dyshim që unë kudo që të vesh nuk të ndahem. Po, faleminderit shumë. Edhe kur të bësh kryeminist. Jo, larg qoftë. Shoqërozo të bësh. Është mallkim. Jo. Përfundoi pastaj kryeminista si Edi Rama me. Po mirë, jo, nuk thamë si modeli Edi Rama. Mirë, dakor. Kemi kryeministra të mrekullueshëm në historinë e Shqipërisë. Kam në studio Eglantina Allia, gazetare, mirë se erdhe në studio. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Do ta filloj nga ty, e ke parë shumë vite Monika Kremali, do gati 17 vjet atje në kuvend. Si të duket? Shumë aktive, me strategji të qartë. Mos u impresionon nga beta. Jo, nuk e. Unë kam ndjekur edhe në këto ditë në parlament, por edhe në takimet që keni bërë me deputetët e grupit parlamentar, edhe në konferencat për shtyp, keni qenë drejt për drejt sa në një moment ju i bë thirrje edhe antarëve të Lëvizjes Socialiste për integrim që ti bashkojnë protestës të studentëve. Për të ndalur pak me se nisja si fillim për protestë. Jo, nuk do dalim te studentët, do vëmë te kryetaria. Kryetaria, pse s'lodhesh? Familja është motivi kryesor që nuk të lodh. E dyta është misioni, sepse kur merr përsipër për diçka dhe familja jote është gjithmonë, po themi, motivuese. Është një motiv dhe një arsye. Dhe nga ana tjetër është edhe një detyrim që unë si Monikë kam ndaj gjithë atyre të rinjve dhe të rejave që kam pranuar për të qenë pjesë e LSI-s, edhe pse sot janë student, apo sapo diplomuar, apo gjimnazist, që në një farë mënyre kanë një lloj, po themi, angazhimi në Lëvizjen Socialiste për Integrim. Dhe duke pasur parasysh që në të gjithë historikun e LSI-s, pjesa e të rinjve ka qenë ata që kanë qenë pjesa më energjike dhe kjo energji e tyre me sa duket transmetohet dhe tek ne, gjë që e cila na bën të palodhshëm, sepse ambienti me të cilin ne jetojmë është ambient rinor dhe është pozitive. Gjë që thosh që Egla se ta ndërprova fjalën për të thënë këto dy llafe për të rinjt, sepse unë kam idenë që LSI-ja është vetëm një parti që u ka thënë e para të rinjve mos ikni jashtë shtetit, po ka mundësi të rinë në Shqipëri. Ka qenë një ndër partitë e para e cila ka përfshirë strukturat e saj, por edhe në listën për deputet shumë të rinj. Në fakt kjo është e qartë dhe është shumë e dukshme dhe evidentuar, por duhet, ajo që mendoj unë nga gjitha partitë politike, edhe për situatën aktuale, duhet një strategji kombëtare për të frenuar ikjen dhe largimin e të rinjve. Çdo ditë ne ndeshemi në rrugë apo dhe në ambientet ku ne jetojmë për ditë, kur të gjithë thonë që s'kan çfarë bëj këtu. Ka humbur shpresa dhe kjo është shumë e dhimbshme. Unë e kam titulluar LSI dhe protesta. E dua mendimin tënd. Protestat e studentëve ishin në këmbën e alarmit, në një farë mënyrë, ose dhe reagimi i gjithë asaj çfarë po ndodhte me situatën në Shqipëri. Gjithë ai largimi të rinjve dhe gjithë ajo shpërngulje, mund ta quajmë të pjesës më energjike, do të vinte në një moment që do të shpërthente dhe gjithë kjo varfëri ndërkohë që është e shtrirë në gjithë jetën ekonomike dhe sociale, pra mutacioni ekonomik, unë kam thënë diku që është një mutacion ekonomik, pra ndryshe nga ajo çka ne shikojmë normalisht me ekonominë e vendeve të ndryshme, të cilat kanë ato grafiqet e tyre herë ulje dhe herë ngritje, por në Shqipëri nuk është kjo. Në Shqipëri kemi një mutacion ekonomik, kemi një prodhim jashtë standardi, ku ekonomia është përqendruar në duart e 4-5 personave apo 5 individëve dhe gjithë pjesa tjetër më pas është e varfëruar. Pra polarizimi është jashtëzakonisht i madh. Ne mund të themi që ndoshta ne nuk e shikojmë varfërinë sepse tashmë të gjithë janë të varfër dhe themi nuk e ndjejmë varfërinë sepse njerëzit nuk arrin dot më të kuptojnë ndryshimin midis varfërisë dhe begatisë. Për shkak të një periudhe të gjatë kohore të cilët shqiptarët po kalojnë në këtë gjë. Dhe ajo çka dua të them, protestat e studentëve erdhën si një rezultat i një shpërthimi, po themi, i familjes shqiptare, sepse shumica më e madhe studentëve, për hir të vërtetës, nëse ne duam të jemi të sinqert, kanë qenë pjesa fuqia kryesore punëtore e call centrave, deri në periudhën sa në Itali u miratua ligji për mbylljen e call centrave jashtë Italisë dhe
me mira student ngelën pa punë, të cilët në një farë mënyrë kishin një ndihmes që merrnin 500 apo 600 euro në muaj në punën e tyre që bënin në call center dhe përballonin shkollimin e tyre. Dhe jo vetëm shkollimin, por ndihmonin edhe familjet e tyre. Tashmë kjo gjë është mbyllur dhe numri i tyre është reduktuar në maksimum dhe efekti vjen sepse ka familje të cilët nuk kanë vetëm një njeri në punë dhe kanë 2 apo 3 fëmijë të shkolluar dhe detyrohen të shesin lopën apo detyrohen të shesin shtëpinë apo detyrohen më pas të hynë në kredi, të cilat dhe kredit tashmë janë bërë të pamundura për t'i marrë, sepse në momentin që banka nuk shikon mundësinë e pagesës, pra të kthimit mbrapsht të interesave, po dhe të principalit, e kanë shumë vështirë për dhënë kredit për studentët. Dhe nga ana tjetër kemi pastaj një anë tjetër të gjithë kësaj situate, po themi të asaj protestet madhe në rrugë, kemi anën tjetër të medaljes që shikojmë një grup njerëzish të cilët përdorin parlamentin si një për trafik influence, pra tashmë nuk kemi një parlament që bën ligje në shërbim të njerëzve, por kemi një parlament që bën ligje në shërbim të oligarkëve apo në shërbim të grupeve të caktuara interesit, të cilat kanë lidhje përfitime të drejtë për drejta. Dhe çfarë do të ndodhi? Do të ndodhi që njerëzit në një moment të caktuar do dalin në mes të rrugës dhe do protestojnë. Ku ajo që të bën më shumë përshtypje është përkraja e njerëzve që vjen ose dëshira e njerëzve për ta instrumentalizuar akoma më shumë ose për t'i dhënë akoma më shumë artikuj ose veprime të tjera protestës për shkak të kishim një moment problemeve. që i ndodhte një ngjarje, i ndodhte gjensila 3 ditë harroi, i ndodhte një ngjarje harroi, i ndodhte një ngjarje harroi. Erdhëm te studentët. Çfarë sollën studentët? Para njerë studentët sollën një sensibilizim të politikës shqiptare, gjë që për mua është shumë e rëndësishme dhe solli një trend tjetër, duke pas parasysh që kemi një politika arrogante, një media të kapur, pavarësisht se ne dalim politikanët dhe flasim, po të shikosh mënyrën se si... Politika editoriale është shumë rafinuar. Jo, është instrumentalizimi i përpunimit të opinionit, është që është zakonisht i infiltruar nga struktura qeveritare, dhe është normale, se përderisa pronarët e medjave kanë lidhje të drejtë për drejtë me qeverimin për tendera apo për përfitime të ndryshme, është normale që tribunat mediatike do të përdoren si armë nga qeveria në kundrejt të çdo njeriu që prek interesat e tyre. Por nga ana tjetër do të shikojmë që kemi pavarësisht nga kjo, do të shikojmë që e gjithë kjo situatë vjen dhe si një rezultat i një, po themi, pakënaqësie popullore shumë të madhe që vjen në gjithë këtë situatë politike që është e hartuar dhe po themi e gatuar nga vetë Edi Rama, ku ai është koka kryesore e problemit. Dhe sigurisht siç është koka e problemit, ashtu është edhe koka e zgjidhjes së problemit. Për diçka për protestën, për mendimin tim, kjo protestë nxorri në pa ato gjëra dhe problemi që ne i themi me zë dhe në zë, si që është papunësia, është varfëria, ky popull lëngon në varfëri, abuzimet me pushtetin. Akoma nuk e kemi ndjerë ne. Çështjen e papunësisë. Çështjen e papunësisë e dukur ta ndjejmë ne. Çështjen e papunësisë do ta ndjejmë kur ti ke 600 pensionistë, të cilët duhet marrin pensionet dhe numri i kontribuesve të skemës sigurimeve shoqërore do të vi duke u paksuar dhe ka ardhur duke u paksuar. Nëse para disa viteve kanë qenë kontributi që bënte buxheti shtetit në buxhetin e kontributeve, pra në skemën e sigurimeve shoqërore, ka qenë ke 40%, sot po shkon drejt 60%. Gjë që është e tmerrshme, sepse të mendosh që një skemë kontributesh, e cila funksionon me kontributet siç është pay as you go, që po themi që në të gjithë vendet e botës 3 kontribues paguajnë pensionin për një njeri, sot një kontribues paguan pensionin e 3 pensionistëve. Dhe kjo do vi duke u shtuar, nga 3 do bëhet me 4, me 5, etj, sepse që t'jem sinqert, një pensionist me 70.000 lekë të vjetra, çfarë do paguaj? Do paguaj drita, do paguaj ujin, do paguaj ilaçet, do ushqehet, do vishet, do mbathet, apo do udhtoj, apo do shkojnë në spital, apo shëndetësia falas. Kështu që akoma nuk e kemi ndjerë çështjen e papunësisë. Ndoshta vite më vonë do ndihet. Do ndihet akoma më shumë, sepse papunësia do të vi në një do të ketë një efekt tjetër. Sot, çështja e papunësisë është akoma utopi për njerëzit, sepse në një farë mënyrë disa punojnë në zezë, disa punojnë në fushat e kanabisit, disa hyjnë fëmijët në përgomone për të bërë trafikun e asaj, disa kanë fëmijë spaçatora, disa aty, disa atje, do të thonë akoma nuk ndihet. Por në momentin kur çdo gjë të shterojmë, pastaj
Këtu pastaj do t'jetë vdekja e një kombi që është në gjendje kome. Një pyetje, zonja Kryemadhi, tashmë protesta studentëve ka marrë një rrugë pak kthim pas dhe shpresojmë që t'jetë kështu. Cili do jetë hapi juaj i radhës si forcë politike? Ju dje në parlament propozuat një projekt ligj i cili u rrëzua dhe keni propozuar një fond emergjence deri në 5 miliard lek për të përdorur për arsimin. Si do t'i mbështesit? Çfarë do bëni aktualisht? Shumë të thjeshta, sepse ajo çka ne propozuam sot në mënyrën më korruptive dhe domethënë shkeljet kështu flagrante të kushtetutës rregullore të parlamentit, vjedhje. Absolutisht vjedhje, sikur një nga kameramanët marri kamerën tani të dali nga operat, nga televizioni, nga studiot edhe ta çojë në shtëpinë e tij dhe thotë nuk e di kush e ka marrë. Të njëjtën gjë kanë bërë dje me çështjen e ligjit për tatimin mbi të ardhurat, për dividendin, ku nga 15% kanë ulur në 8%, dhe ajo që të bën më shumë përshtypje është që ky buxhet pranon që t'ju fali 10 vetave mbi 300 milion euro dhe nuk pranon që t'ju japi studentëve 40 milion euro. Ky parlament dhe kjo qeveri pranon t'i japi një kompani efektive me një firmë falso 40 milion euro, që t'i marrin t'i fusin në xhep, pa bërë asnjë punë, asnjë gjë, vetëm t'i marrin t'i fusin në një offshore dhe t'i çojë jashtë, dhe nuk pranon që këto para t'ju japi studentëve. Pra shumë e thjeshtë, më thënë kutimatës që ka kjo qeveri ndaj 140.000 studentëve dhe kutimatës që ka ndaj 5 apo 6 vetave të tjerë. Por problemi që ndron këtu që propozimet e LSI-s nuk ishin propozimet tona, ishin propozimet e studentëve të përkthyer në gjuhën parlamentare. Pra ato 8 kërkesat e tyre, sepse për shembull ne mund të themi që ne si LSI nuk kemi dakord që vota e një studenti të jetë 50% e numërueshme, po themi për zgjedhjet e dekanëve. Sepse ajo ka një normë, domethënë ka një normë në 10-20%. Është diskutuese. Ashtu sikurse jemi shumë dakord që në bordin drejtues të universiteteve, nëse janë 7 vende, 3 i ketë universiteti, 3 i ketë ministria, 1 ta kenë studentët. Nuk ka absolutisht asnjë gjë të keqe. Ama për sa i përket kërkesave më minimale për gjysmimin e tarifave dhe kushtet apo dhe kartën e studentit, logjistikë universitete, ajo është aq e mundshme, laboratorë. ajo është aq e mundshme saqë është mashtrim të thuash që nuk bëhet dot. Ti fal sot, fal 300 milion euro Monikës, apo Bejtos, apo Shërnci ka, i cili ka 4 vjet që nuk ka paguar taksën mbi dividendin. Se ti, do ta ulesh në 8, po bëje për 2019, pse e bën ti në kthim brapa? Pra ti çfarë ke bërë? Ti u ke thënë gjithë ortakëve tu, ose pastaj këtu që unë do të bëj padi në prokurori për të hetuar hartimin e këtij ligji, pse është hartuar, kërkoj që firmat të cilat përfitojnë nga kjo ulje të dividendit, mund të jenë firmat të cilat kanë pastruar paratë e qeveritarëve shqiptar, dhe për arsye që ata të mos kenë pagesë që të paguajnë 15% për taksën e tyre, për paratë e tyre që kanë futur në punë, ulin dividendin në mënyrë të tillë që jo vetëm pastrojnë paratë e tyre, por ulin edhe s'duan paguajnë as taksat e shtetit shqiptar. Pra, ka mënyra pafundësisht, sepse sot po të duam dhe të flasim për gjithë këtë lloj kapje të ekonomisë shqiptare, do duhen orë të tëra, dhe sigurisht që kërkon dhe një standard tjetër të komunikimit. Nuk e vëm dyshim, po nuk është vetëm kaq. Ai bëri një rilindje urbane që kushtoi 600 milion dhe holli ca pllaka të bardha. Rilindja urbane tani kemi atë që është rilindja urbane sipas shijeve të Tiranës. Një e para, e dyta. Shiko sot bulevardin sheshin Skënderbej, do të shikojmë që kanë filluar të lëvizin pllakat. Do të thënë cilësia në mënyrën se të cilën ajo është ndërtuar është skandaloze. Nuk ka kushtuar aq, do të thënë. Po çka kushtuar aq, ka kushtuar sa e 1/10 asaj dhe 90 janë futur në xhep tani. Është qesharake ajo që themi. Problemi që ndron që propaganda dhe makineria e propagandës e Tiranës për të sensibilizuar ose për të indoktrinuar apo dhe për t'i kthyer njerëzit, për t'i verbuar dhe për t'i bërë, domethënë të pa informuar në këtë, ka qenë aq e madhe dhe njerëzit për hir të vërtetës edhe për shkak të jetës politike dhe të situatës politike kanë qenë të hetur për të parë diçka ndryshe nga ajo çfarë është parë në 27 vjet. Ishte mjeshtër i propagandës dhe i reklamimit të vetes tij dhe për këtë jemi të gatshëm tashmë që jo vetëm ne si klasë politike, po dhe si popull të paguajmë koston e vendosjes në krye të shtetit të një njeriu me probleme shumë të mëdha psiqike, fizike, mendore dhe anatomike. Po ta shikoj studentët dije sikur e artikuluan ditën e parafundit që kanë edhe një kërkesë politike, edhe Ramaik. Do t'i mbështesni? Ramaik ka
ka 5 vjet që thrasin shqiptarët Ramaik, unë nuk mendoj... Po ai nuk u nda njerëzve, u vinte studentë në Vlorë, u vinte studentë në... Beto, disisht është historia atyre çunave në viteve 80 që i thonin shoqes Lasës ma nxirri çik shoqen ke rrugica që ta kap që ti propozoj. Edhe ky këtë gjë ka bërë, domethënë mi nxirri çik studentët që ti takoj se nuk e takonin. Megjithatë, unë mendoj që nuk është çështja për të artikuluar po themi një deklarat politike për të thënë Ramaik, mendoj që duhet kalojmë përtej kësaj, po themi lidhje personale apo emocionale që mund të ketë secili nga ne apo dhe çdo student, sepse shumë student më thonin mua tani të kuptojmë ty, thonë pse jeti aq që e acaruar kur flet me të, sepse dhe ne na vinte t'ja hidhnin thonjt në fyt kur e takonim. Sepse vetë arroganca me të cilën ai komunikon dhe shpërdorimi që i bën ai, po themi respekti apo debatit që ti ja ofron, është jashtëzakonisht e madhe, sepse po ta shikojmë qoftë në Durrës, qoftë ke arkitektura, apo qoftë dhe ke Universiteti Bujqësor, po të shikojmë... Universiteti Bujqësor nuk i lanë, por policia nuk i lanë ty një brënda, ishte kundër. Jo, vetëm ajo, ka një gjë tjetër. Ai nuk pranoi për të zgjidhur kërkesat e studentëve. Ai thotë, këtë se bëj, dhe hajde dialogojmë. Po për çfarë dialogoj unë me ty kur ti nuk bën asgjë? Për çfarë do dialogojnë studentët me Edi Ramën kur në 1 janar buxheti i shtetit hyn fuqi dhe kërkesat e studentëve kanë lidhje me buxhetin? S'kan lidhje me vendimet e Edi Ramës. Edi Rama nuk bën dot vendim qeverie për të ndryshuar buxhetin e shtetit. Edi Rama për të ndryshuar buxhetin e shtetit tashmë ndryshon në qershor, ku këta studentë kanë mbaruar vitin akademik. Pra, mashtrimet e tij janë aq të mëdha, por dhe mungesa e informacionit, dhe mungesa e funksionimit të shtetit dhe institucioneve është aq e madhe. Dhe mos harrojmë, sot ne konstatuam manipulimin se si Parlamenti shtetëror, parlamenti, institucioni më i lartë, falsifikon numër protokollit të një shkrese. Do të thotë, ç'mund presësh ti nga kriminalët, nga prokurori, nga gjykata, nga studentët, nga pedagogët, ç'mund presë unë më shumë nga një njeri që shet çadra apo shet fara në rrugë. Kur kryetari i parlamentit, administrata e parlamentit falsifikon pa pikë turpi, Komisioni i Ekonomisë falsifikon pa pikë turpi një shkresë. Kjo është vëshkuje. O të ngresh plaçkat dhe tikësh, e të thuash ta harrosh këtë vend, o të kapësh hurin dhe të hysh në nga i pari dhe nga i fundi. Qartë. Do të thonë që të jemi të sinqertë. Dhe tjetra, ajo çfarë themi ne, argumentimet që themi ne kërkesa politike e studentëve, por kërkesat e studentëve janë kërkesa politike. Po protesta vetë është politike. Po protesta është dhe vetë politike, është apartiake. Tani, pse janë njerëz të LSI-s në protestë, po shumë që janë, e më shumë duhet janë. A është Monika, që është kryetar, po të mos isha kryetare e LSI-s, do kisha qenë në protestë. Po duke qenë kryetare e LSI-s, më kanë kërkuar shumë herë për të vajtur, por nuk kam dash të përfshihet. Pse është problemi aty? Je përgatitur për këtë orë? Po duam do vi. Sepse historia tashmë nuk është më thash do t'i kaloj kërkesat e studentëve. Do dali përtej kërkesave të studentëve. Pse do dali përtej kërkesave? Tashmë nuk është më thjesht historia e studentëve. Tani është thjesht historia e rënies së një shteti. Dhe rënia e një shteti nuk është më dëshira e një partie politike. Mund të mos doj Monika Kryemadhi ta rrëzoj Edi Ramën, por ka institucione të tjera që duan ta rrëzojnë Edi Ramën, sepse tashmë është ku do të pozicionohet Shqipëria? Cili do të jetë pozicionimi i Shqipërisë në të ardhmen? Cili do të jetë pozicionimi strategjik i saj dhe me aleatët e saj? Sot Shqipëria do të zgjedhë, nuk ka më të shkeli syri një herë Bejtos, një herë Eglës. Apo jo? Sot tash Monika është o me Bejton, o me Eglën. Dhe duhet ta mbylli këtë gjë, dhe këtë gjë nuk e ka më dorë Edi Rama, se një herë majtas, një herë djathtas, një herë jug, një herë perëndim, një herë lindje, një herë kështu, nuk ka më mbaroj koha. Sot o me ne, o me ata, rrugë të mesme nuk ka. Është shumë e qartë pozicionimi i Shqipërisë. Dhe sot Edi Rama është përballë zgjedhjes së partnerëve të tij strategjik. Kush janë partnerët strategjik të Shqipërisë? Sot dhe nuk kam më kohë për ta vendosur dhe kjo është shumë e qartë. Unë jam e bindur që shqiptarët e kanë bërë zgjedhjen e tyre për partnerin e tyre strategjik që kur përmbysën regjimin komunist, kështu që tashmë zgjedhja është shumë e thjeshtë. Problemi është si do të jetë fundi i Ramës, a do të jetë i tmerrshëm apo të merr pafund? Këtë e ka dorë vetë Edi Rama. Unë për vetën time do kisha zgjedhur më një fund të tmerrshëm se sa të merr pafund. Edi Rama do të merrin pafund. Po, zoti ja bëft mbarë. Egla? Zonja Kryemadhi, ajo që më shqetëson mua si gazetare, po dhe si qytetare që kanë vendosur të jetojnë në këtë vend dhe po jetojnë në këtë vend, janë individët, por janë edhe sistemet që janë ngritur. Kjo protest ndorin pa edhe sistemin e kalbur arsimor. Po kujtoj një protest të studentëve grek në vitin 2007, kur kanë protestuar për muaj të tërë dhe e kanë shembur sistemin e tyre arsimor, ja kanë arritur qëllimin. Çfarë do ndodh? A duhet që të marrë një kthes politika shqiptare që si sistemi arsimor, dhe sistemi shëndetësor, dhe sistemi transportit, edhe transparenca me koncesionet të ndryshojnë një herë mirë?
Tani që t'jemi sinqert, reforma arsimore dështoj. Ajo për cilën ne kemi, dështoj shëndetësia falas, dështoj reforma në arsim, dështuan PPP-t e shumë gjëra tjera. Reforma arsimore, ne sot shikojmë atë çfarë është e dukshme, por nuk shikojmë në thellësinë e saj. Dhe thelbin. Dhe problemi fillon që ke arsimi jo para universitar, por që ke arsimi parashkollor. Po të shikojmë mënyrën se si fillon dhe shkollohet një fëmijë, që nga çerdhet. Janë bërë shumë eksperimente. Jo vetëm eksperimente, po mund të themi, mjafton të shikojmë fëmijët që rrihen në çerdhe, edukatore të patrajnuara, edukatore kriminale, sadiste, çerdhe dhe kopshte të pa një kontroll, pa një mbikëqyrje, pa mësues psikolog, që të kenë studiuar, të tjenë të trajnuar për sjelljen me fëmijët. Se në fund të ditës, të gjitha ato nëna që çojnë fëmijët e tyre në kopshte dhe në çerdhe, edukatorën e kanë 9-2. Sepse më shumë rri më shumë edukatore. Se zgjuar fëmia rri më shumë edukatore se sa më nëna. Kështu që mos harrojmë që këtu fillon problemi. Fillon problemi i rritjes së një brezi sadist kriminal. Se nëse një fëmijë rrihet në moshë fillore nga edukatorja e tij në mënyrë të dhunshme, ky fëmijë këtë gjë do traumatizohet dhe do kaloj pastaj në etapa të tjera. Jam psikologe që të bëj analizën psikologjike të kësaj, por mund të them për pasojat që mund të ketë, për aq pak dije sa kam unë. Nga ana tjetër, vazhdojmë dhe futemi në arsimin 9 vjeçar, i cili ka probleme shumë dhaja, që nga hartimi kurikulave dhe më pas vazhdimsinë e sistemit saj, sepse si këta fëmijë do të vazhdojnë në shkollën e mesme. Pastaj kalojmë ka arsimi para universitar, që është bërë 3 vjeçar, i cili nuk ka një orientim, vetëm prodhojmë ekonomistë dhe juristë dhe nuk prodhojmë dhe nuk prodhojmë profesionet të cilat janë të domosdoshme sot, dhe aq më shumë kur po të bëjmë një kalim nga shkolla, nga gjimnazi i famshëm që quajmë ne, ose nga arsimi para universitar, në universitet do shkojmë që përputhja e kurikulave të shkollës mesme, po themi, me universitetin, janë si nata me ditën, pra si gjua shqipe me kinesëshe, që s'kan lidhje fare. Dhe ku shkon studenti, edhe pse mund të jetë student ose nxënës që kanë mbaruar me të gjitha 10 me medalje, pra me mesatare 10, që mund të jetë nxënës i ekselencës, dhe shkon në universitet, është niveli 0, sepse mënyra e funksionimit, pra strategjia e ndërtuar që tjetë gjë bën Beto, tjetë gjë bën Negla, tjetë gjë bën Monika, sepse bëhet sipas interesave dhe konjunkturave dhe konfliktit interesit, sipas librave që duan të shisen, sepse ka përfunduar Ministria e Arsimit në tendera librash, nuk ke Ministria e Arsimit që harton politika zhvillimore, nuk ke Ministria e Arsimit që bën strategji kombëtare, shkruan strategji kombëtare, pra se ka 20 vjet që bën strategji kombëtare, jo vetëm që si zbaton asnjë, po ikën një ministër bën strategjinë e vet, vjen një ministër sipas interesave dhe sipas shkollimeve tyre. Kur ndërkohë kjo do unitet kombëtar, nuk do më shijen e Monikës. Mua më pëlqen ngjyra zezë, dikujt i pëlqen ngjyra kuqe, por kjo nuk do të thotë që janë të bukura që të dyja. Ama institucioni është institucion, atë që ka ndërtuar gjithë bota. Dhe për hir të vërtetës, që të jemi sinqert, arsimi shqiptar ka qenë një nga trashëgimit më të mira që ne kemi pasur nga e kaluara. Duam apo s'duam. Kemi pasur shumë gjëra të këqija, por arsimi ka qenë një nga elementet më të mirë që ne trashëguam, sepse kishim një sistem arsimor shumë të fortë, me mësues shumë të përgatitur, me një reciprocitet të respektit midis nxënësve dhe mësuesve, dhe sot çfarë kemi? Sot kemi nxënës alabak, të cilët kërcënojnë mësuesët, kemi mësues ignorant, të cilët nuk din kush janë vëllezërit Frashë, fillon të marrë vëllezërit Frashë tot Ismail Qemali, domethënë kemi një absurditet në sistemin ton arsimor, i cili çka ka sjell? Ka sjell më pas një ngritje zgupthi të gjithë gjimnazistëve elit, pra në 3 vjet ke 23.000 gjimnazistë elit, vetëm për 2018 janë 9.000 gjimnazistë elit që kanë aplikuar për bursë Ministrisë të Arsimit. Pa llogaritur se sa ka të tjerë që kanë ikur me paratë e tyre jashtë shtetit. Dhe që nuk dihen dhe nuk kanë asnjë database për këta. Sepse nesër pas nesër do të vi dita që Shqipëria do të ketë nevojë për këta njerëz, nuk e di ku i ka. Keni denoncuar një portal për emërimin e mësuesve, i cili vazhdon të jetë gangrena e kësaj ministrie. Jo, po portali është i paligjshëm, emri i mësuesve. Portali është i paligjshëm. Çdo mësues që ka hyrë punë nëpërmjet portalit është i paligjshëm, sepse ti ke ligj. E para, emrimin. E dyta, po të hyn pas e portaleve. Unë që kam dalë para në portal nuk kam filluar punë, ti që ke dalë 36 ke filluar punë. Pra, ke dhe diskriminim, përveç se ke diskriminimin, përveç ke standard të dyfisht, përveç se është portal i paligjshëm, ti në të gjithë këtë sistem, ti ke krijuar konjunkturë politike, të cilën në një farë mënyrë çka ke sjell pabarazi, ke sjell urrëtie, ke sjell korrupsion. Është dhe interpretuar në forma të ndryshme hyrja në parlament. Dua një koment nga ju. Si është interpretuar? Për çfarë për shumë?
Se vendosi Dirama kur do hymë kur do dalim në parlament. Jo, datën unë e di që deri u takon në 15 shkurt edhe për atë për... Ka një mungesë informacioni dhe për gazetarët. Jo, unë jam nuk e di do të mandatin. Që të ma heqish mandatin mo, do të votoj KQZ-a 5-2. Nuk e vëndishë. Jo, vetëm kaq, po... Jo, do të votoj KQZ-a 5-2. E s'ka KQZ njerë. E ka me 4 veta KQZ. Një, e para. E dyta, mandatin, as nuk ma heq, dhe as nuk e dik, dhe as nuk e pjep. Mandatin unë e bëj si të më doj mua qefi, se mua mandatin s'ma ka dhënë, as e Dirama, as Gramoz Ruçi. Mua mandatin ma ka dhënë. Sepse ai ka abuzuar shumë me këtë. Ai ka abuzu me grunë e vetë, por nuk e ka problem të abuzoj dhe me imazhin tonë, se s'u bë problemi këtu. Nuk ka në një gjë për tu shqetësuar. E para, e dyta, hyrja në parlament. Hyrja në parlament është shumë e thjeshtë, sigurisht që është një mekanizëm i cili për hir së vërtetës në një shtet normal është një institucion dhe tempull apo dhe po themi një auditor ku ti mund të shprehësh bindjet e grupeve politike që ti përfaqëson, por në Shqipëri parlamenti nuk është më parlament. Unë nuk kam pas në dyshim, pavarësisht se jam koshjente që parlamenti është inexistent, dhe përveç se është inexistent, është edhe kriminal. Dhe nesër pas nesër duhet të bëhen ca ligje që parlamentarët kur marrin vendime të jashtëligjshme duhet të mbajnë përgjegjësi për votën dhe dorën e tyre që ngren, sepse nuk mund të falsifikosh një dokumentacion, siç është falsifikuar mbrëmjen e djeshme, rasti i ligjit për tatimin e fitimin të dividendit, po themi uljes së dividendit të kompanive, e cila ka kaluar çdo mas, ashtu sikurse guximi i tyre shkon deri aty sa që falsifikon dhe firmën e një sekretari shtetit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kjo që kanë bërë aty në parlament i duket shumë qesharake, mund të duket edhe normale. Kështu që historia e kthimit në tempullin e krimit nuk është ndonjë fitore e madhe, por mendoj që akti heroik i Endri Hasës, i cili tashmë nga studentët e Elbasanit u shpall student nderi, mund të them që ja hoqi gjithë atë sharmin, atë po themi fjalimin e tij me pathos emocional të Edi Ramës. Mbas vezës së dytë ai ka tërhequr edhe koncesionin e rrugës Milot Kashar. Ç'do bëj ai? Do në shtrembur apo ka qenë dhe ky tender i falsifikuar? Po se doja, aty do të dalin të gjitha koncesionet. Koncesionet kanë shërbyer si metodë për pastrimin e parave të drogës. Dhe kjo është shumë e thjeshtë, sepse ai ka menduar që nëpërmjet koncesionave, ai i thot Betos, Beto do marrësh do ndërtosh ti këtë rrugën? Po. Po Beto sa lek ka Beto? Beto ka vetëm të celularin. Tani ky celulari kushton 2 lekë. Tani që të blej një iPhone të ri Beto, si duhen edhe 2000 lekë të tjera. Po 1800 lekët ku të gjej Beto? Do marrë kredi në bankë. Po banka thot, ku e ke kolateralin Beto që t'japon ty? Po thot Beto, po ç'kiti se e bëj rrugën? Ore ti bëj rrugën. Po me çfarë lekësh do bësh rrugën ti? Po jo se do t'i marrë ati te, po kush t'i jep ty 160 milion euro se shkun t'ja japin çim fushës ke teatri kombëtar, që do bëj 200 milion euro kulla. Edhe thot banka, ti mos zotris mund të fushësh paratë e drogës dhe ti pastrosh me paratë e bankës time, thotë. Se iki unë nesër më sekuestron antimafia dhe... Me që jemi tek këto argumente, unë dua të seri dhe një argument, sot kemi një aktualitet, një lajm interesant, janë penduar 2 italian, ata thonë se mbajmë mend emrin e të madhit, po i madhi na ngarkonte, i madhi na lejonte, i madhi na bënte. Janë penduar? Janë 2 pendito për dosjen Habili. Ju keni... Se vetëm 2 ka? Do në ti mendon se ka më shumë? Po sa duash ka? Do në ti e quan që kjo është një dosje që... Dhe dosje që do i birin kokë Edi Ramës. Pra kur thonë ata i madhi e kanë për Edi Ramës? Po pse më do mbillte Sajmir Tahiri Shqipëri me kanabis pa lejen e Edi Ramës? Po mano tash. Ata e s'bëjnë dot një tender për të bler letra higjienike nëpër ministri pa lejen e Edi Ramës. Do mbill ka kanabis me në gjithë Shqipërinë pa lejen e Edi Ramës. Ç'sharake bëj ta mos e mendo kaq naive Edi Ramën. Mos ta mendojmë kaq naive. Jo, mos e mendo. Unë mendoj që Edi Rama është përgjegjësi kryesor i gjithë kësaj situate në të cilën ne gjendemi. Dhe nuk është thjesht kjo gjë. Dhe ai kjo është arsyeja që zvarritet, sepse di shumë mirë që pozicionimi i tij në tashmë e ka pozicionuar aq hapur në gjithë qendresën e tij armiqësore ndaj popullit të tij, saqë e di që nuk ka shpagim.
Okej. Kemi një moment shumë delikat, gjendja ekonomike, ose kemi një guvernator apo zgjedhje për në Bankën e Shqipërisë që bën festa të mëdha dhe promovime të mëdha dhe gati është si ushtari i qeverisë për të zgjedhur guvernator, por kemi një gjendje ekonomike shumë të mirë. Euro vetëm rënohet çdo ditë. Shiko, ka një gjë tjetër, nuk është forcimi i lekut. Edhe një euro e dobët përballë lekut është dëmtim shumë i madh që u ndodh eksporteve shqiptare. Dhe një euro e dobësuar do të thotë që në treg janë paratë e drogës. Megjithatë, nuk mendoj se është çështje e guvernatorit, është çështje e politikave, qoftë e pastrimit parave apo qoftë gjithë sistemeve tjera, sepse Banka e Shqipërisë është një institucion që në një farë mënyrë kontrollon bankat e niveleve të dyta. Nuk mund të hyjë në rolin që të bëj eksperte në kësaj gjëje, por tani me bordin e Bankës së Shqipërisë që i ka zgjedhë Edi Rama, që do t'i dalin dhe ato jo kushtetues, sepse i duhen 28 firma për kandidat, dhe ai ka propozuar 3 kandidat, sepse një duhet të ishte opozitës, i bie 28 herë 3, i bie sa i bie, 84 më duhet. Kështu që në 80 ai si ka, kështu që i bie që një 10 veta kanë firmos nga 2 herë, kështu që automatikisht i bie 2 antarë të bordit bankës t'i bien, për shkak të shkeljes rregullore dhe kushtetutës. Megjithatë, kjo është një gjë që i leta pas hapë, po si që bën Edi Rama, uzurpime që kërkon të uzurpojë të gjitha, dhe pastaj ka për t'i lënë gjitha, po problemi është se nuk do t'i lej si që kanë lënë të tjerët. Do t'i lej me dhimbje të madhe. Çfarë do të thoni kur përmendni që nuk do t'i lësh si që kanë lënë të tjerë, do me thënë që do rrëzohet nga vota e popullit në zgjedhje? Të tjerët mund të kenë pas loj politike. Se ne kemi 20 vjet që dëgjojmë Edi Rama që i bën pis gjithë dynjan. Ky i korruptuar, ky hajdut, këti i bën çanta kaq, këti kputucët. U mor me kputucët e Majlinda Bregut. Çfarë s'ka bërë me kputucët dhe me makinën e Majlinda Bregut? Edi Rama. Ai që sot e ka propozuar dhe i ka dhënë rekomandimin Majlinda Bregut. Është marrë me prokurorët me gjyqtar. E gjitha kjo do i kthehet mbrapsht. Por në fund të ditës, që t'jemi të sinqert, ai ka bërë propagandë, ka bërë pis çdo njeri. Edhe klasën politike. Ky ka qenë që thonte, kjo klasë politike, kjo kështu, kjo. E klasë politike vërtet e paaftë për mendimin tim, që nuk ishte zonja t'ia kthente të përgjigjen Edi Ramës. Ku ndërkohë ne dim shumë mirë që përqindjet dhe interesat i sollin në lojë Edi Rama. E para, e dyta, dim shumë mirë se si Edi Rama ka uzurpuar reformën drejtësi për ta përdorur për vetë. Po harron që në Shqipëri prokurorët dhe gjyqtarët i shërbejnë pushtetit, nuk shërbejnë ky s'ka për det pushtet do të gjithë jetën, s'ka për ta lënë njeri. Se mund të mendoj që mund të bëhet i përjetshëm, por nuk e lë njeri. Sepse ky nuk bëhet dot Erdogan. Se Erdogani e do vendin e vet, pavarësisht problemeve që mund të ketë Erdogani me demokracinë e tjera. Por Erdogani nuk e dhunon flamurin e vendit të tij. Erdogani nuk e dhunon emrin e vendit të tij. Erdogani nuk i fal trojet e vendit të tij, por lufton për to. Pra është patriot dhe nacionalist për vendin e tij. Po ky ç'është? Ky është një qeveqeni, një tradhtar, një njeri ordiner, që për të ruajtur luksin e jetës vet, shet çdo gjë. Shet shtëpi, katandi, familje, fëmijë, edhe ade ose konsideron gjë ai, kështu që. Për të vënë definicionet të kësaj interviste, çdo ndodh në janar e mbrapa, sepse do t'i lëmë njerëzit festojnë. Studentët kanë bërë shumë qartë që do të vazhdojnë protestën e tyre, nëse nuk do të ketë realizim kërkesave nga zoti Rama. E para, e dyta, pavarësisht se çfarë do të bëjë studentët, opozita ka agjendën e saj, ka një agjendë shumë aktive, shumë intensive, e cila do të ecë në mënyrë paralele, jo vetëm me protestat e studentëve, po dhe me ngjarjet politike që do të vinë më pas, duke pas parasysh që janë shumë objektiva për t'u arritur, në të cilat ajo çka thash dhe pak më përpara, vendosja e një pozicioni përfundimtar të Shqipërisë, se anën e kujt do të mbajë, do t'jetë një nga pikat më të forta që agenda e opozitës do t'jetë një agenda aktive dhe mund të themi dhe shumë agresive. Në kuptimin e mirë të fjalës. Dhe mekse emergjente është protesta studente dhe ligji për arsimin e lartë. Diçka konkrete do kemi në janar nga ju si forcë politike, por edhe si opozit? Ne nuk kemi absolutisht asnjë lloj kompleksi ndaj kësaj. Sigurisht që studentët kanë filluar të mbledhin firma për sa i përket abrogimit të ligjit të arsimit të lartë, i cili duhet bërë me një emergjencë sa më të madhe dhe rihartimi i këtij ligji kërkon me një konsensus të përbashkët, pedagog, student
edhe forca politike, pra dhe grupet e interesit, sepse nuk mund bësh një ligj të arsimit lartë, i cili në një farë mënyre shërben grupet të caktuara, se thonë që i shërben për universitetet private, i shërben vetëm disa universitetet private, jo të gjithave, sepse disa janë jo fitimprues, disa janë fitimprues, pra disa paguajnë taksa, disa nuk paguajnë taksa, pra trike nga këto si gjen Edi Rama, si për këta oligarkët që ndërtojnë këto kullat në mes të hoteleve, thotë, shko merr ti një licencë hoteli me 5 yje dhe unë s'të marr atë 8% e ndërtimit. Ti që do të ndërtosh shtëpinë, ty ta merr 8% e shtëpisë. Ndërsa këta që ndërtojnë kulla për të fituar miliona, thotë, shko merr një letër ti se je si hotel me 5 yje dhe unë s'ta marr taksën. Aksioni opozitar do jetë në parlament apo dhe jashtë parlamentit në të gjitha mënyrat? Tani parlamenti me thënë drejtën është hipokrizi që të mendosh, por edhe vezët parlament janë shumë të mira, se i meritojnë ato, se s'ka bigerina që i lanë ata, por brenda dhe jashtë parlamentit. Kemi në proces një protest të Kastiri. Është kauza juaj? Sigurisht që është kauza jo, sepse është një kauzë grabitje, jo vetëm parave të buxhetit shtetit, por dhe grabitje pronës shqiptarëve. Sepse ata shqiptarë që kanë ndërtuar shtëpinë aty dhe kanë 27 vjet që paguajnë taksa, paguajnë dritë, paguajnë ujë, taks pastrimit, taks gjelbërimi, taks rrugë, pa i pasur fare këtë gjë, sigurisht që ato janë automatikisht pronar të tokës dhe të shtëpive tyre. Dhe nga ana tjetër kemi edhe një projekt grabiqar, i cili është përveç se është grabiqar, por është edhe korruptiv, që fillon që me privatizimin e serave të famshme, më pas me lejet e ndërtimit që jepen nga Bashkia e Tiranës, dhe më pas duke vazhduar pastaj edhe ke vjedhja spektakolare që është bërë Unazës re, sepse ti nuk ke pse bën një ristrukturim të Unazës, kur ti duhet marrosh herë ta bësh mbyll Unazën. Vazhdoj ti Unazën nga sheshi Shqiponja, ke Pularia, dil në ke Bulevardiri, në mënyrë të tillë që ti të ndash trafikun e veriut me t'jugut. Por është sigurisht që sebepi i kësaj vjen që me kompaninë Victoria Invest, që ka bërë edhe studimin e fizibilitetit, e ka fituar tenderin. Më pas vjen me këtë kompaninë tjetër Fantazën, pastaj vjen ajo kompania tjetër, e cila do bëj gjithë projektin, ajo do bënte gjithë, Salillari do bënte gjithë. Ato ndërsa këta tjerë do merrin do fusin lekët në xhep. Dhe problemi që ndron, pse u jep këtyre ti kur ka hyrë një kompani tjetër që është ortak me vllain e Edi Ramës, që e ka fituar me 0. Thotë unë bëj falas rrugën. Pse si ja jep ti që e bën falas, ky po ja japin këtyre tjerëve që duan 40 milionë. Pra ka absurditete pafundësisht, por ndoshta mungesa e besimit të njerëzve tek opozita, apo dhe tek media, apo dhe tek sensibilizimi, ka bërë që jetëgjatësia e Edi Ramës të jetë më e madhe dhe të vazhdojë, por pastaj vazhdon agonia. Por vazhdon agonia, pra agonia e shqiptarëve, por pastaj do të ketë një zgjim tjetër që thonë që kjo agonia e shqiptarëve do kthehet në një agoni të tmerrshme për Edi Ramën. Gjithmonë na keni uruar juve për festa dhe për vitëri, kësaj do të urojmë neve, sepse duhet të përcjellim dhe një mesazh. Ke një urim apo një mesazh për këta njerëz, sepse urimi është vështirë të bësh me 50.000 lekë të vjetra pensionistëve. Pra një herë atë 50.000 lekë që e marrin pensionistët, po themi është shumë për ta, sepse një pension social është 70.000 lekë vjetra, kështu që ata mund të mendojnë që mund t'ju bëjnë dhurata të vogla nipërve dhe mbesave të tyre, por nga ana tjetër mendoj që urimi më i mirë është që i uroj shqiptarët që të kenë një 2019 të mbarë dhe i lutem Zotit për hir të vërtetës që të na i bëj jetën më të lehtë dhe t'ju japi njerëzve mundësi që të jenë të lumtur në dashurinë që Zoti ju fal atyre. Unë nuk kam të shtoj tjetër, veç që të uroj të falenderoj që të ishe në studio, të uroj dhe tyja me familjen tënde të mrekullueshme të kalosh festat e vitit. Gjithë dhe bashkë. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, faleminderit gjithashtu. Të nderuar teleshikues, këtu mbaron kjo puntat me kryetarin e LSI zonjë Monika Kryemadhi. Unë mundova të ndaj qetësisht dhe qartësisht me një ton normal, jo me atë të regjive të studiove, atë që na thëmë më shumë, atë që Edi Rama i ka shkaktuar këtë vendi. Përshëndetje nderuar teleshikues, rikthehemi në puntatën e dytë, kam dy të ftuar të rinj, kam dy të ftuar të cilët unë mendoj se janë një lloj zjarri për të ngacmuar politikën shqiptare, por për të sjellë një frymë të re. Kam në studio zotin Artur Roshi, kryetari i Ballit Kombëtar Demokrat, mirë se merret në studio. Faleminderit për ftesën. Kam kryetarin e Partisë për Liri dhe Etikë dhe Demokraci, Ardian Galdini, mirë se merret në studio. Faleminderit, jemi si ai zjarri që ngroh po nuk djeg. Unë dua që të digjni. Pse nuk digjni, Galdini? Shiko, zakonisht gjërat e shenjta nuk djegin, gjërat e shenjta ndërtojnë, krijojnë aspirat. Dhe problemi më i madh që ka sot Shqipëria është pikërisht mungesa e aspiratës. Një nga arsyet pse unë mbështes ata studentët që janë aty të shesh prej shumë ditësh në protestë është sepse
Ata tashmë po ngrenë zërin për të thënë gjithë shqiptarëve që në një vend ku 1.7 milion shqiptarë do donin t'iknin, nuk mund t'jetohet më. Sepse ky vend nuk ka shpresë, nuk ka aspirat dhe nuk ka më shanse të një jetese të mirë e cila u garanton njerëzve që jetojnë këtu mundësinë që ata të ndërtojnë objektiva, qëllime, karrierë, mundësi dhe ndaj dhe njerëzit duhet jenë të gjithë koklartë, kryelartë, tashmë që ta kërkojnë aspiratën. Aspiratën si një gjë që kërkohet nga qytetarët dhe shprehet nga vendimmarrësit, që kërkohet nga gjithë ata njerëz cilët paguajnë taksa, hedhin votën, jetojnë në këtë vend, kanë vendosur të rezistojnë në këtë vend dhe kanë nevojë që kushdo që zgjidhet prej tyre apo paguhet me taksat e tyre t'u jap përgjigje. Sa herë ke qenë në protestë? Unë sa herë? Disa herë. Disa herë. Zoti Artur, dua një komentim tënd për protestën. Shiko, protesta për vetë moshën që kanë studentët nisi një duket si nga arsye sekondare për nevoja bazike të tyre, por unë gjykoj që thellë në shpirtin e tyre nuk qëndron kjo, sepse kjo ka të bëj me limitin e fundum të kërkesave të njeriu për të ekzistuar. Them që qëllimet e tyre janë përtej kësaj, edhe duke krahasuar me dhjetorin e vitit 90 kur ne kemi qenë student. Edhe ne një lloj kështu e filluam, po. E kemi filluar për energjinë elektrike, kërkonim energji elektrike. Edhe kështu me radhë kushtet ekonomike me radhë. Mi po, unë besoj të studentët si një brez i ri, si një brez vital, që ata nuk janë vetëm thjesht që një njerëzore që kërkojnë gjëra bazike, por kanë edhe mënyrën e të mendimit të tyre. Edhe që të mendosh, do të thotë të mendosh për të ardhmen e tyre, të kesh një filozofi të caktuar mendimi, një vizion për të ardhmen, dhe shpresoj që këta të jenë shkëndia e ndryshimit rrënjësor të këtij, si thua, të këtyre post-demokracisë shqiptare të 27 vite. Ka bërë modë që për gjithë të ftuarit në studio, sa herë ke qenë protestë? Unë e kam mbështetur protestën, nuk kam qenë, por sot, si parti jo parlamentare, kemi patur një tryez vërtet të kodit zgjedhor. Por jo, do them që kishim të ftuar student të protestës, i cili më ka ftuar personalisht dhe një farë mënyrë mbështet filozofinë e konservatorizmit, si filozofi që ju ka munguar gjithmonë në politikës shqiptare. Kështu që unë e kam mbështetur, nuk është e rëndësishme të dalësh edhe të mbash flamuj të bërtasësh atje, e rëndësishme është nga nevojën tim dhe në përputhje me natyrën time. Do të qëmë një paguruj, do të qëmë një batanie? Po njerëzit e mi kanë qenë atë, nuk të them që kanë qenë me fjalë, në mënyrë të tërthort, por unë si person ose linja politike ime është nëpërmjet portaleve të ndryshme, nëpërmjet opinioneve të ndryshme që kemi përquar, në mënyrë të drejt për drejt apo të tërthort në përballë publikut. Edhe është komunikim me publikun, ai që ne duhet i mushim mendjen që gjithë njerëzve dhe gjithë shqiptarëve që shikon, nuk janë gjithë shqiptarë të majtë. Sepse kjo është një varësi psiqike që ka krijuar edhe opozita, që shikoj gjithë shqiptarët janë të majtë dhe ne duhet të orientojmë nga majtë. Është e gabuar kjo tërësisht. Pse? Sepse përderisa ne nuk kemi votën e lirë, do të thotë që ne nuk kemi ato parametrat kryesor të procesit të zgjedhjeve në Shqipëri, dhe si e tillë nuk kemi arritur një konkluzion se kush është pesha politike e së majtës dhe kush është e djathtas në balancë. I respektoj analizat e tua. Dua një analizë për një radiografi të Edi Ramës, qeverisës së tij. Edi Rama vetë protestat, fakti që studentët janë aty. Dhe mos harroni një gjë, sepse kur studentët janë protest, ne kemi edhe një pikë referimi. Për shkak se u kemi borxh aty, një borxh historik dhjetorit 90, pra çlirimi nga diktatura. Ishin studentët ata që dhanë shkëndinë e parë dhe pastaj u bashkuan qytetarët dhe diktatura ra. Kemi hyrë në një proces të ndërtimit demokracisë, por ende është rrugë e gjatë. Është rrugë e gjatë, kulturale, është betejë e madhe. Fakti që mbas 28 vjetësh studentët janë prapë në sheshe, tregojnë që ne kemi një qeverisi që ka vrarë jo vetëm shpresën, por ka vrarë dhe aspiratën. Dhe jo rastisht e nisa pikërisht me këtë gjë, me këtë element. Kur një shoqëri nuk ka aspirat, ajo nuk ka më arsye për të ekzistuar.
Vetë fakti që shqiptarët janë vazhdimisht në dilemën mes ikjes dhe dorëzimit, pra ose të bëhen militant politik, ose të bëhen i kanak nga vendi i tyre, atëherë neve do të themi që kjo shoqëri është shoqëri krejtësisht e dështuar. Shkaktar kryesor janë të gjithë politikanët, por bartësi më i madh është ai që qeveris vendin. Edi Rama si ka dështuar reforma në arsim. Dhe ai po e pranon, pavarësisht se ai përpiqet që të ndajë dy gjëra, 8 kërkesat e studentëve nga dështimi i ligjit. Është efekti i dështimit ligjit. Pra, 8 kërkesat e studentëve, pavarësisht se për mua janë debatueshme. Po nuk ka rëndësi, ata kanë nxjerrë atë që është, po themi, maja e icebergut e nevojës së tyre, por në thellësi neve shohim që ka dështuar e gjithë reforma në drejtësi. Ati ka dështuar pothuajse i gjithë modeli ekonomik që ka ndërtuar. Modeli i tij ekonomik varet plotësisht nga PPP-t dhe konshensionet. Modeli i tij ekonomik varet nga futja e çdo shqiptari, sepse nuk është vetëm me shtetin shqiptar, po futja e çdo shqiptari që lind e derisa të vdes në një borxh të madh. A dini që në 100 vjet të ardhshme, për shembull, çdo shqiptar sot duhet të paguajë 500 euro. Pra, është e dhimbshme, kur e dëgjoj. Pra, kur vendimet e një qeverie janë tilla që nuk i kushtojnë vetëm brezit që jeton, brezit që e ka votuar dhe i paguam taksat këtij njeriu, apo këtyre njerëzve, apo këtij grupimi politik, po i kushtojnë edhe brezave që vijnë pas. Atë shoqëria duhet ndarë, duhet marrë frymë dhe të vendosë nëse duhet vazhdojmë më me këtë njeri apo jo, duhet vazhdojmë me këtë grupim politik apo jo. Po Edi Rama nuk i ka dështuar vetëm modeli ekonomik, po atij ka dështuar edhe modeli politik. Modeli politik i tij nuk është një model i cili ndërton bashkëveprim në shoqërisë, kohezion në shoqëri, po është një model që ndan. Ai nuk ndan epoka, siç pretendon, ai ndan kampe. Ai ndan kampe për të sunduar. Ai ndan kampe për të sunduar dhe përpiqet që të gjejë paligjshmëri. Pra, e gjithë qeverisja e tij ka modelin e fragmentarizimit të shoqërisë. Në një moment të caktuar ai fillon, po themi, betejën kundër informalitetit. Dhe thotë shqiptarëve që ju që keni ndërtuar, po themi, pa leje, apo që nuk paguani taksat, jeni shkelës ligjit. Ati lejohet bëj gjithçka aty lart. Por qytetari fatkeq, të cilit qeverisja e keqe, 28 vite, çon si ka. Nuk ka lënë shtek tjetër përveç se të ndërtojnë diku pa leje për të siguruar mbijetesën, diku të bëjnë një shkelje etj. Ata përballë të janë shkelësit e ligjit. Dhe ai bën fajtor, fajson komunitete dhe grupet ndryshme të këtij vendi ku ne jetojmë për t'i sunduar. Na bashkëfajson, na fajson dhe na sundon. Po ky model është dështuar sepse ky çfarë po sjell? Po sjell rënje të mirëqenies. Po edhe rënje të pritshmërisë, pra rënje të aspiratës. Njerëzit nuk mendojnë më se në këtë vend mund ndërtojnë diçka. Dhe fillojnë të dorëzohen, fillojnë të bëjnë gati valixhet, ose bëjnë gati tesrat e partive. Edhe kjo është një dështim shumë i madh. Ai ka dështuar marrëdhëniet ndërkombëtare. Në marrëdhëniet ndërkombëtare Edi Rama është njeriu më konfuz që unë kam parë ndonjë. Ja të gjejmë edhe 1 minutë turin, pastaj e lam të marrëdhëniet ndërkombëtare. Po Artur për këtë. Për mua kjo qeverisje ekziston. Jo thjesht për shkak të predikimit që ajo sjell para shqiptarëve, po për shkak të mëkateve të tyre. Dhe në këtë kontekst do të thosha, qeveria është e dështuar tërësisht. Po si qëndron në këmbë, e dështuar, të gjitha ja themi, hajdut, arrogant, i pacipër. Po përse qëndron në këmbë? Shiko, ka ngritur sistemin e pengut. Sistemi i pengut në një që do të thotë ka kapur gjithë mekanizmat ekonomik. Dhe çdo pushtet që lidhet me to, dhe dim që gjitha frerët e pushteteve të ndryshme janë lidhur me pushtetin ekonomik. Qeveria ka kapur pushtetin ekonomik nëpërmjet tij ka kapur gjithë pushtetet. Që do të thotë ka kapur median, ka kapur sistemin e drejtësisë, ka kapur sistemin e meritës, po themi ne me që flasim për universitetet, sistemin arsimor, ka kapur çdo gjë. Së fundmi po kap edhe, po themi ne, bordin e bankës së Shqipërisë, pra do që ka krijuar një sistem falso në një farë mënyrë. Krijimi i sistemit falso do të thotë që kemi një irrealitet që jeton, ekziston në mendjen e kryeministrit dhe të klanit të tij, po që nuk përputhet as pak me realitetin që po jetojnë shqiptarët. Dhe si kuptohet më mirë ky sistemi i pengut? Do të thotë që ai mban peng biznesmenët për shkak të taksave, ja fal kujt doj, nuk ja fal kujt doj. Ka mbajt peng çdo punëmarrës në administratën e shtetit.
në qoftë se e kundërshton, e largon nga administrata. Ka mbajt peng së fundmi profesorët, që nuk patën guximin për të artikuluar asnjë gjysmë fjalie. Ç'do thotë kjo? Ka pavarësi. Kemi një monologist të mrekullueshëm. Kemi monologist. Është i dështuar. Jo, modeli i tij është Ramiz Alia. Dhe këtu unë do thosha që, shiko, politika shqiptare është interesante, çdo kush që vjen mbrapa ndjek atë të parin mbrapa, atë që ka qenë më para. Pra nuk kanë modele, nuk filozofia e tyre është ai që ka qenë para. Pra modeli i tyre është kush ka qenë para pushtetit kur ngelen në situata të vështira. Edhe sepse këtu nuk ka një historik demokracie, nuk kemi njerëz që mbështeten në filozofitë e tyre të përcaktuara, sigurisht Rama për të shpëtuar mundohet të hidhet nga njëra deg në tjetrën, por asnjëherë me një bazament të qëndrueshëm solid për të ecur para në filozofinë politike që përfaqëson. Dhe në fund fundit kur ti predikon një filozofi të caktuar edhe dështon, sigurisht që tërhiqesh nga gara dhe ikën me tapi nuk e ka askush këtu, dhe shqiptarët nuk kanë nga 2 jetë, nga 3 jetë për të provuar se kur do t'i realizoj zoti Rama reformën në arsim, do t'a realizoj për 2 vjetë, për 3 vjetë, apo për 7 vjetë, si kundër thot. Po pse të rjetën ky dori kryeministri që i marr kapërsi për gjithë problemet e shqiptarëve, gjithë problemet jetësore, i dyti mas shokut e në verë që konkuron për zgjidhur problemet e shqiptarëve? Jo, shqiptarë mund t'i zgjidhin vetë, mund të ketë djemë të tjerë të talentuar, edhe brenda smajtës, pavarësisht se nuk ka të tillë. Kjo nuk paraprodhon filozofie majtë mirëqenie sepse gara midis në kapitalizëm është bazamenti i kapitalizmit, aplikon për hir të së vërtetës, aplikon ose baza e tij është tregu i lirë, dhe tregu i lirë shkon me zgjatëm. Ne bëjmë një shkputje të vogël publicitare dhe rikthehemi. Zoti Roshi ma mbyll argumentin që nise se më shumë e kam se çdo ndodh me këtë kryeministër, me këtë qeveri, pastaj zëm te kod zgjedhor. Në botkuptimin tim, liria për të majtët në tërësi, po kryesisht për tiparet që shfaq zoti Rama si kryeministër dhe si individ, si person, si leadership, liria për ta është një anarki. Pra, kështu e shikojnë lirinë ata, janë të tmerruar nga liria. Prandaj thirrja që kam unë patur her pas here ndaj liderit gjithë opozitës në tërësi ose koalicionit opozitar, ka qenë kjo që ne duhet të kontrollojmë sistemin demokratik nëpërmjet votës lirë. Është e vetmja gjë se për të jo thjesht për ta mbajtur, për ta ruajtur një sistem, se nuk kemi një ligj natyror për të ruajtur zhvillimin e një vendi. Përderisa zhvillimi nuk është një ligj natyror, atëherë do të thotë ai si është bërë mund të zhbëhet. Atëre këto limite demokracisë që ne kemi arritur deri më sot mund të zhbëhen. Prandaj, e djatha ka si detyrë të institucionalizojë votën e lirë, është një mekanizëm kontrollues i sistemit demokracisë. Pra vota e lirë është themeli i saj. Çfarë kupton me të djathtën, sepse edhe juve keni problemet tuaja të mëdha. Për shembull, se me të djathtën koalicion opozitar, them unë. Po qartë, dhe sigurisht që ne mund të kemi edhe ngjyra të tjera brenda, sepse tani kemi një situatë speciale ku çdo shqiptar e shikon veten përballë kryeministrit dhe nuk e shikon as janë të paktë ata që shikojnë. Kjo më intereson shumë. Kështu që në këtë kontekst, kjo nuk ka të bëjë, koalicioni opozitar mund të ketë ngjyra të ndryshme, sigurisht forcën determinuese e ka ai që ka fuqinë dhe për hir të së vërtetës ne nuk mund t'ia mohojmë fuqinë Partisë Demokratike. Kështu që përderisa koalicionet i cakton më i forti, kur të bëhemi të fortë ne do vëmë rregulla të tjera. Kjo është logjike, kështu që zoti Galdini, e kam me ty këtë sepse më pyesin edhe shumë njerëz. Keni një strategji të qartë ose keni një mënyrë se si mund të arrëzojmë Edi Ramën ose se si mund të themi që ka mbaruar mandati Edi Ramës? Unë mendoj që qeverisje më antipopullore dhe më jo popullore se qeverisja e Ramës nuk ka patur ndonjëherë Shqipëria. Dhe besoj se 60% e qytetarëve shqiptar, të cilët kanë pohuar me gojën e tyre se sot janë gatshëm të largohen nga Shqipëria, është një vot besim që dëshmon se qeveria Rama është në minorancë absolute. Mos pari vendimi njerëzve për të larguar nga vendi është vot besim negativ për qeverinë. Po mos po ikin të djathtë. Ja një sekond. Po. Atëherë, pyetja është pse qëndron Edi Rama? Kjo është thelbësorja. Këtë i thash dhe sepse nuk pyet asaj, po unë po hyj aspiratë se më pëlqen ndërtoj aspirat, pra duhet të qëndroj te ky lloj tempi i ligjërimit.
Faji është thelbësisht yni. Faji është mënyra se si ne menaxhojmë atë që quhet energjia opozitare. Pra ka një opozitarizëm që është opozitarizëm partjak. Pra kemi popujt e partive, pra antarët e partive, kemi edhe popullin shqiptar, të cilët janë të paknaqur, janë në kundërshti dhe sikur se tha zoti Roshi, janë të vendosur për të qenë ballë për ballë me qeverinë Rama. Mirë po ka një mos përputhje mes asaj që është, le të themi, energjia partjake opozitare me energjinë popullore opozitare. Pra bashkimi të dyjave këtyre në frekuencë. Dëshmuam që nuk jemi të zotët vëmë të studentët. Pra dështimi për t'i bashkuar këto dy energji realisht e mban në pushtet Edi Rama. Dështimi për të bashkuar energjinë popullore me energjinë partjake është jetëgjatësia e Edi Ramës. Sepse Edi Rama sot nuk ka as vot besim, nuk ka as mekanizma. Qytetet e tij drejtohen nga të fortë. Por çfarë po ndodh? Varfëria është bërë ulëritse sa që tashmë as të fortë nuk kontrollojnë qytetet. Njerëzit janë të tillë sa nuk kanë më as frikë. Edi Rama është katandisur në një fanol pa dinë iman, pa kishë xhami. Nëse fanoli ishte kryeministër dhe fjala e tij kishte një peshë morale, sepse kishte veladonin e priftit, pra kishte peshën morale mbi vete. Dhe fjalimet e tij të bukura nuk është se ishin vetëm të bukura, po ishin dhe fjalimet të cilat u flisnin njerëzve në shpirt, në asht. Edi Rama ka vetëm fjalime ku ai realisht është vetë referencial. Ai vetë pëlqehet, vetë vlerësohet, vetë ndihet mirë, vetë ndihet i kënaqur, vetë ndihet fitimtar, triumfator, dhe pastaj ai është po aq cinik me vetveten, saqë vetë dhe ndihet pastaj i kundërshtuar, i kritikuar, i trishtuar, i padashur. Dhe mënyra se sillet me çdo që është kundër tij është ofezë, poshtrim, injorim. Përpiqet të thotë që ai nuk përdor fjalor fyes. I tërë gestikulacioni i tij, i tërë akti i tij politik është fyrje për çdo shqiptar. Është fyrje për çdo njeri që mendon ndryshe nga ai. Është fyrje për çdo njeri që është kritik ndaj tij. Është fyrje për çdo kënd që është kundërshtar i tij apo përballë tij. Dhe qëllon që kjo është shumica e shqiptarëve. Unë them se Partia Demokratike mos pari, ka detyrën që të bashkojë të gjithë të energji. E kam thënë disa herë se unë jam kundër ndarjes së opozitarizmit në opozitarizëm të patritësve dhe plebejve. Në dy dhoma, dhoma e opozitës parlamentare dhe dhoma e opozitës jo parlamentare. Kjo po ndodh? Po pra po, është një vendim i gabuar, e përsëris është një vendim i gabuar i Partisë Demokratike, apo dhe aleatëve parlamentarë. Sepse në këtë pikë ne duhet jemi të gjithë bashkë aty. Duhet jemi të gjithë bashkë aty për një strategji, ku ne ta pyesim njëri tjetrin, të konsultojmë dhe të këshillojmë me njëri tjetrin. Nëse ti cilëndoj energji, duke e neglizhuar, duke e mos përfillur, duke e lënë të fjetur dhe inaktive, ti humbet mundësinë për të gjetur frekuencën me këtë që është populli opozitar jashtë partive. Pse nuk po gjehet korelacion me studentët? Pse nuk po gjehet korelacion me protestën, me gjitha protestat që ndodhin në qytetet shqiptare? Me gjithë protestën që është brenda shpirtit, zemrës dhe qytetarit shqiptar. Pse nuk po gjehet korelacion? Pse nuk po gjehet gjuha e komunikimit? Ti nuk mund t'i përcaktosh njerëzve të cilët janë liderat që do ti që ata të pranojnë. Ti do të bashkulltosh me njerëzit që të djesh pulsin e tyre, ku dhëm halli i tyre, ku djeg lëkura e tyre. Shiko, të këtë se dua që të vete të tema, gjithë Europën, të ka të takimet një pasishme për kodizëm. Po të vojmë re gjithë tendencën në vëndet e zhvilluara të Europës, ka një anti-establishment. Ne në Shqipëri, kemi një establishment një herë ratë parë? Unë mendoj që jo. Pse nuk e kemi? Nuk e kemi se që të kryosh, edhe establishmenti ka regullat e ti, mënyra se si funksionon, si ishë konsoliduar, edhe ka ato caqet e veta, limitin e sipër me të poshtë, pra gabaritin ku zhvillon aktivitetin. Ne jemi shumë të prapambetur në këtë kontekst, pra ne nuk e kemi kryuar as këtë establishmentin e dëmshëm për Europën e zhvilluar sot. Pra ne jemi në një politik periferike të atyre që kanë rëmbyrë pushtetin, mbas viteve 90, mënyra se si ka qënduar, pushteti pra është dhuruar në një farë mënyre dhe nuk është marrë përmet votës lirik. Ky është themeli i kësaj krize politike që ne kemi sot. Atëherë, përderisa ne nuk harrim dot anti-establishmentin,
sepse në një vend me shumë pak njerëz, pra 1,5 milion vetë që janë aktiv, që marrin pjesë në zgjedhje, partitë e tjera nuk mund të jenë anti-establishment sepse e kanë kapur fort sistemin dhe një vend shumë të vogël kontrollohet çdo gjë, pra çdo qelizë ekonomike e vendit, atëherë do të thotë që kur kontrollon ekonominë në maksimum do të thotë që kontrollon jetën e çdo qytetari, 1/1. Atëherë, përderisa s'bëjmë dot një anti-establishment, është vetë Partia Demokratike, nëse vijati ku tha zoti Galdini, që duhet të çedoj ose të japi një grad lirie më tepër votës lirë. Do të thotë që vota e lirë në fakt është themeli i anti-establishmentit. Pse këmbgul që vota e lirë është në favor të së djathtas? Shiko, le të marrim një shembull fare të thjeshtë. Para viteve 90, shqiptarët shkonin te kutitë e votimit dhe vetëm thjesht votonin, por i kishin të dy kutitë, para vitin 90, dhe nuk votonte askush kundër. Pse? Sepse dije që vota e tij nuk numërohej dhe nuk përfillej. Sepse ishte një sistem diktatorial. Vim në vitin 91. Në vitin 91 i fitoi sërish Ramizalia, sepse njerëzit nuk kishin besim që vota e tyre do të ishte e lirë. Prandaj fitoi Ramizalia. Diç na ka bërë Edi Rama, na ka thyer te Ramizalia. Një moment, lutem, po. Vim në vitin 92, pra kur u përsëritën zgjedhjet, njerëzit krijuan iluzionin që vota ishte e lirë. 70%, mbi 70% e njerëzve votuan djathtas. Jemi dakord? Kur njerëzit e panë që kishin një iluzion rreth lirisë, filluan pastaj që të tkurën dhe të mos shprehin mendimin e tyre lirshëm, sigurisht edhe vullnetin e tyre për të votuar, ta tkurin. Kështu që unë them që është vetëm çlirimi mental i çdo qytetari, ai që mund të nxjerrë nga kriza vendin. Pra është liria e votës, kjo është mungesë e humbjes besimit, nuk e gjejmë dot në qiell, aske. Shiko, këto janë gjestet, gjëra sekondare këto që bën një individ, kryeminist, gjëra thelbësore që lëvizin shoqërinë janë këto, pra janë idet. Idet nuk lëvizin pa ngritur një sistem demokratik. Se si lëvizin, për shembull, pse themi ne që edhe mund të dështoj lëvizje e studentëve? Sepse nuk është ka një ide. Idet e lëvizin shoqërinë, nuk e lëviz shoqërinë nevoja për të mbijetuar, nevoja e dusheve, patjes dusheve në konvikte. Kështu që le të vim kjo tryeza. Atëre me kënaqësi dua të vite tryeza për arsye sepse tha një argument shumë të saktë Galdini. Tha që kemi një opozitë e cila është me disa parti satelite që u bëri kryetar deputet Lulzim Basha, kemi edhe shumë vota, një kosht të madh votash nga Juve, nga Galdini, nga partitë e tjera opozitare, të cilat nuk dinë se çfarë të bëjnë. Unë kam mendimin që, shiko, fjala në publik nuk ka rëndësi jetë deputet apo si e fjala është fjalë. Pesha e fjalës është tjetër gjë. Dhe nuk ka pse të ketë, po shiko. Sidomos me këta deputet të listave që hijet mentalitetit smajt janë këto që ka kapur edhe PD-n, për shembull që është një lloj rasizmi pozitiv. Po se mua po të pyesje, edhe Armiku PD-s të ishte nuk do t'ja bëja të listë deputet. Është një vazhdimsi e kësaj fjalë, parlamentar apo këshilli kombëtar. Tani, të vim ke partitë jo parlamentare, ne sot kishim një tryezë për votin e lirë, sigurisht. Pse lidhun votin e lirë me studentët? Sepse nëse do të ishte vota e lirë, zoti Rama jo vetëm që do të përulej siç përulet para studentëve për dialog sot me stilin e Ramizalis, sepse mendon se nëpërmjet dialogut siç e zgjidhi Ramizalia duke qenë që kishte një pushtet shumë të centralizuar dhe shumë të fortë, e zgjidhi me një dialog ndërsa ky doi ta zgjidhë e njëjta vetëm se ka zbërthyer një dialog me Ramizalis në shumë dialogje në shumë fakultete. Kjo është mundësia e tij. Unë them që do të dështoj. Megjithatë, nëse vota do të ishte e lirë, a do të ishte si thush, do t'i përçmonte studentët sikur po i përçmon kur i vjen nga sop koshienca në një batut që i vendos. Jo. Do të rrinte shumë urtë dhe do të kuptonte që sepse do të marrësh 140.000 vota. Është kaq i fortë ky njeri që nuk përfill 140.000 vota? Si mund mos i përfillësh? Janë vota, asnjë gjë tjetër. Ky ka idenë që mund të votoj fare. Pra votat e tyre nuk i numëron. E njëjta gjë është në banorët e asnjë. Mos numërimi i votës. Po kjo është prandaj unë jam i bindur ke numërimi i votës. Pra kërkohet vetëm numërimi i votës. Sigurisht, më fal, edhe një sekond. Kjo mund të sjellë një sistem, do ndryshojë sistemin e referimit, asnjë gjë tjetër. Por sistemin e referimit në një sistem të konsoliduar, pra liria e votës. Dhe sigurisht liria e votës, sistemi i referimit do të jetë liria. Dhe liria vjen me parimet e së djathtas. E djathta nuk ka frikë nga liria. Në liri harmonizon çdo lëvizje, çdo energji ekonomike, politike, ideore, çdo lloj gjë e qoftë. Ndërsa e majta ka frikë nga liria.
Pra u thash që lirinë e shikon si anarkie Majta. Lirinë e shikon si anarkie, prandaj kërkon pushtet centralizuar. Ky është ndryshimi. Por pyetja është shumë e thjeshtë. Kur shqiptarët ikin, ka shumë shqiptarë sa ikin, ku ikin Koret Veriut dhe në Kuba apo ikin perëndim? Fakti që ata zgjedhin të ikin në vende më të lira tregon që prirja e tyre është natyralisht pro lirisë. Pra, le themi ka të gjitha të ngjyrimi që ne e quajmë djathta. Të gjitha ngjyrat e djathtës nga libertariane tek konservatore, neoliberale e kështu me radhë. Gjë tjetër është që është një paradoks që e kemi ne këtu. Dhe unë nuk e di pse po tolerohet nga opozita. Sidomos nga Partia Demokratike që po themi lindi si rezultati po themi revolucionit antikomunist. Në Europë mund të pranohet për shkak të luftës dytë botërore, nazifashizmit si një front antisistem, po pra, por lindi dhe jo antikomunist tërësi, antisistem sipas me. Po pra, por lëvizja ishte antikomuniste. Lëvizja ishte në tërësi, studenti ishte sepse ishte për të rrëzuar diktaturën komuniste. Po, antiregjim, më saktë, se antikomuniste jo, sepse PD-n e drejtonin ish komunistët. Sipas meje. Po, ajo ndodhi si fakt, por po them si frymë ishte kjo. Si frymë ishte kjo. Dhe nëse në Europë mund të kuptohet një intelektual i majt për shkak të luftës dytë botërore. Pra, opresioni nazifashist krijoi dhe atë që u quajti intelektuali organik gramscian. Dhe kuptohet që po themin kryesisht intelektualët atje kanë atë prirjen e majt. Po edhe sepse atje forca e kapitalit është e tillë që krijon nevojën e reagimit të intelektualit majt, pra solidar. Në një vend ku çdo gjë që ka lidhje me intelektualizmin, me mendimin, me lirin, ka qenë e shtypur për 50 vite, nuk ka kuptim që të lihet kaq bosh fusha në këto 28 vite post-komunizëm dhe djatha të shkojë të mbytet në një cep padrejtësisht duke ju referuar si një gjë e cila nuk ka ndikim popullor dhe nuk ka atë që quhet reflektimi i dëshirës popullore. Unë nuk e besoj këtë gjë dhe këtu unë mbështet zotin Roshi që Shqipëria ka nevojë për një qartësi dhe për një identitet. Të rikthehemi tek zoti Rama. Zoti Rama është njëri i cili ka arritur domethënë të ndërtoj atë që quhet masterpiece apo kryevepra e Boshit, e Hiçit. Ai përpiqet që të shes të bëj alkimi dhe të shes asgjën për gjithçka. Prandaj ai e mbush gjithçka ose me Facebook ose me fjalime. Pra aktiviteti i kryeministrit ka vetëm këtë trajektore. Ka këtë trajektore, pra. Ai komunikon sepse nuk vepron. Propagandën ka mbajta bazë. Pra një njeri i cili komunikon sepse nuk vepron, është automatikisht në gjithë botën normale dhe konsiderohet një demagog i cili nuk meriton të vazhdojë të qeverisë. Në të gjithë botën kryeministrat, ata që qeverisin veprojnë, kryen akte politike, marrin vendime politike. Rasti i arsimit për shembull. Mo edhe kur thot ai që do i plotësoj 8 pika dhe unë besoj që ato 8 pika dhe mund t'i plotësoj. E besoj more, që mund t'i plotësoj. Jo se janë të drejta, po dhe këtu. Ai nuk flet more, nuk komunikon me shoqërinë dhe kur shkon që bën Karagjozin, Palaçon, Arlekinin atje me studentët. Ai nuk flet për një vizion, më çfarë vizioni ka ai për arsimin? Ku do shkojë arsimi këtij vendi? I gjithë që ai do të bëj replikë ku bleve, ku çka bleve. Ai çish kjo xhaketë, çish ky iPad, ai ka, e di çfarë ka ai? Ai ka kompleksin e këtyre elitave të viteve 80 të bulevardit Tiranës. Domethënë që ai do që të tregojë që ai ishte më i zotin batuta. Ai do të tregojë që ai di thot batutën më të bukur, di të përballet me të gjithë, pra thjesht ka atë lloj kompleksi. Ai nuk është njëri i cili do të aspiroj, as të inspiroj. Ai nuk do të ndërtoj qëllimshmëri. Ai nuk do të ndërtoj kontratë me shoqërinë. Ai do që të shmang çdo lloj kontraktualiteti me shoqërinë. Dhe qëllimi diskutojmë për të emisionin. Po mirë, po kryeministri diskutohet edhe në Kanada, diskutohet edhe në Amerikë. Sepse kur ti je individ as themi as fjalë. Shiko, nuk ka diskutim që për kryeministrin e një vendi do diskutohet edhe në vendin më demokratik. Siç diskutohet për ditë. Me orë të tëra për Donald Trumpin në Amerikë, sepse është vendimarrës, për Emmanuel Macronin në Francë, ashtu do diskutohet edhe për Edi Ramën në Shqipëri. Nuk ka diskutim kjo gjë, sidomos në Shqipëri ku politika kontrollon çdo qeverisë tjetesës. Ai ka katalizur qeverisin një qeverisje të 30 vetëve. 10 politikan, 10 politikan, 10 oligark dhe 10 analist. 30 vet e qeverisin këtë vend. 10 politikanët
marrin lek, paguen dhe shkëmbejnë. Është një shifër simbolike, e bërë atë dekalogun e famshëm. Është një metaforë, pra 30 njerëz që qeverisin Shqipërinë. Janë 30 njerëz që përpiqen ta mbajnë këtë kom peng. Dhe kjo nuk duhet toleruar. Ne si opozitë kemi detyrë, të ndërtojmë absolutisht një instrument dhe mekanizëm që bashkon të gjithë shqiptarët për t'i shporur ka 30 vjet. Liria pra, por ne duhet ta ndërtojmë. Unë nuk do ta kuptoj dot kurrë një opozitë e cila nuk është pro një kodi elektoral i cili garanton votën. Po mireni, edhe sot ishte 50 kaçë. Çka keni bërë? Jo, unë nuk isha sepse kam parimet e mia dhe kam ca ide tjera. Për shkak unë besoj se në këtë rast, në rastin e kodit elektoral kemi një tradhti që na bëhet neve si opozitë nga partnerët tanë kryesor, sepse unë mendoj që ka një marrëveshje PD-PS për mos ta bërë kodin ose për ta mbajtur kodin në këto nivele. Ky është mendimi im personal, nuk pretendoj që ta imponoj. Unë që ndoshta futem ke njerëzit që e dëshiroj këtë tavolin, ideja ime është kjo që, shiko, përse dalin studentët, ose përse dolim ne, nuk ishim në një besim që ne do ta përmbysim diktaturë. Pra njeriu pavarësisht se shfrytëzon ato mjete që kanë në dorë, edhe ja u përmbys diktatura. Sigurisht ne krijuam një shpresë, filluam të ndërtonim një lloj jete që kemi ndërtuar, tani jemi në një situatë tjetër. Pse dalin studentët atje? Studentët sigurisht dalin atje sepse u rrezikohet edhe personaliteti i statusit studentit, edhe jo, po humbasin statusi studentit ka një profil kështu intelektual që të startuar në një farë mënyrë por nga ana tjetër me një profil ekonomik shumë të dobët. Edhe ata nga njëra anë kanë frikën se mos humbasin këtë status, nga ana tjetër kanë frikën mos ju cënohet sepse vinë nga familje që ose më mirë, këtu është mbytur që çdo gjë është e majt, edhe kjo qeveri është e majt, ne folen e grencave të mos ta ngacmojmë. Pra kjo është ide e tyre që ata ndjen të brisht studentët. Por unë them që me një lloj kurajo, se kurajo moshës është, edhe ata mund ta tejkalojnë këtë, por me mbështetjet politikës ne nuk duhet kemi frikë për t'i mbështetur ata. Absolutisht jo. Unë absolutisht që ditën e parë jam shprehur që kjo duhet të jetë politike, pra duhet të shkojmë përtej interesave bazike të tyre, sepse bazikeve je vetëm thjesht një frymor. Ndërsa kur fillon të mendosh, futesh, pastaj ke pritshmëria, kush është pritshmëria? Më fal këtu. Kush është pritshmëria që kemi ne, edhe që kam unë për vetë edhe si pedagog. Por unë e di që kam studentë aty, të cilët kanë prindër në rrethe, që nuk paguhen më shumë se 280.000 lekë muaj secili. Pra, ata kanë një të ardhur familjare diku tek 560.000 lekë apo jo. Po si mund të qëndroje i student tu? Si mund të përballoje i fatura, qira, tarifa? Si mundet? Është e pamundur pra. Mjafton të kenë partinë edhe gjithë jetën ja falin partisë për një tyre. Jo, nuk po në këtë paraqikimi, po idenë nuk e duan që tu shërbej ide, po duan që vetë jetë e tyre të shërbejnë në partisë. Po nuk duhet ta ideologjizoj këtë gjë sepse duhet ta qëndroj sepse po janë ata nuk vinë nga hëna studentë ideologjizor janë, gjysma janë të ballistëve, gjysma janë të komunistëve. Kuptoj, po duhet ta marr këtu të zhveshur qytetarin vetvete. Atëherë shteti në këtë rast dhe politika duhet marrë një lloj përgjegjësie në këtë raport. Pra, gjithmonë ka vendime madhore, jo të majta, jo të djatha, ka vendime madhore. Çfarë do të bësh ti me arsimin? Pra, ku do investosh? Cili është prioriteti? Ku i çon ti parat? Pra, këto parat ti i çon në pllaka majolike, i çon në koltuqe ministrash, në makina në Jaguar, apo i çon në PPP, apo i çon tek brezi i ri. Ti mund marrësh një vendim politik dhe të thuash që qeverisja shqiptare sot, qeverisja, nuk po të marrë qeverinë e Ramës, por qeverisja prioritet do të kishte për shumë ka qenë orë Bill Clintoni dhe Hillary Clintoni, kur Clinton ishte president, kanë pas reformën në arsim, pra reformimin e arsimit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë pas thebin e fushatës. Obama arsimin pra. Po pra, në çdo fushatë vizioni i George Bushit birit ka qenë arsimi. Donald Trumpi tani sapo ka shpallur një strategji të re të reformimit të arsimit. Pse? Sepse ti ke vende si Japonia, ke vende si Italia, të cilët vazhdimisht reformojnë arsimin sepse duan që të qasin sa më shumë dijen tek qytetari, tek individi, që ky qytetar, sepse burimet njerëzore janë kapitali më i madh. Burimi njerëzor është kapitali më i madh. Në rast se ne nuk investojmë tek burimet njerëzore, pra tek shkolla, ne nuk kemi investuar asgjë. Në Amerikë 60% e kostove, deri në 72% e kostove janë burime njerëzore më.
Po, ne nuk e kuptojmë dhe ne ignorojmë këtë fakt. Të bëj një definicion se jemi drejt fundit, ta dini, se në nga i ka pa kuptuar. Shiko, tendenca këtu në përgjithësi e politikës shqiptare është që të qeverisi jo me alternativa, po nëpërmjet emotivitetit. Pra, mirë po, në qoftë se supozojmë që kemi mënyra, një makinë punon nëpërmjet motorit të saj, atëherë mbushja e motorit me emotivitet do të thotë që e mbush me një boshlik. Ajo vlera që mund të mbushet, që mund të jetë karburanti i makinës, sepse vlera është karburanti, prodhohet nga shkalla e lartë e mendimit. Pra, nëse ne stimulojmë brezin e ri, ngritjen e cilësisë së mendimit tek njerëzit, mënyrën e të menduarit, jeta në fundit çfarë është? Përputhet me mënyrën e të menduarit. Pse ne jetonim më keq para viteve 90? Sepse mendonim ndryshe. Kemi filluar të ndryshojmë mënyrën e të menduarit mbas viteve 90 dhe ne jetojmë disi më mirë. Akoma duhet ta ndryshojmë, duhet vim në përputhje me prakticitetin dhe me filozofinë konservatore moderne europiane që idetë që ka hedhur Mithat Frashi, ka promovuar Mithat Frashi për herë të parë në Shqipëri, sigurisht që ndjek ballë kombëtar demokrat për fat që jemi pasues të tij, por kjo s'do të thotë që rreth kësaj filozofie, kjo ka qeverisur botën për 200 vite me radhë edhe që Bashkuar të Amerikës me që kishim. Unë mendoj që ky vend bëhet dhe do bëhet. Janë 3 gjëra që po lëvizin paralelisht me njëra tjetrën. E di që do kem kundërshti, por unë e besoj seriozisht që perëndimi, pra era e perëndimit, maestrali po vjen, reforma në drejtësi do të funksionojë. Vendet në botë, zoti Galdini, ka bërë majt apo e djatha, dhe këtu mbaron historia. Qofse themi që kanë bërë parimit e së mbaroj, Amerikën kush e ka bërë konservatorët, republikanë. Pa diskutim fare. Anglinë po ashtu, De Gaulle. Gjermaninë po ashtu. Atëherë ne presim si thotë zoti Bejdo, kush do ta bëjë? Do ta bëjë e majta këtu apo do ta bëjë e djatha? Ne mundojmë të konsolidojmë të djathën. Absolutisht. Jemi në frekuencë për këtë. Pra, reforma në drejtësi do të funksionojë. Pra, ajo që quhet kapja e sistemit do të fillojë, do të çlirohet. Enzimat do fillojnë të shpërbëhen. Gjë e dytë që po ndodh paralelisht është kjo. Studentët kanë treguar që në rast se qytetarët dalin shesh, politika dridhet e gjitha. Dhe unë besoj që kjo mjafton edhe si shembull. Edhe si shembull mjafton që neve të shohim gradualisht një proces i cili do të bashkëshoqërojë dhe reformën në drejtësi. Në Guatemala, kur arrestuan mbi 20 veta brenda një dite, brenda një nate 20 vet, nga presidenti, ministra dhe zënës ministra, doli gjithë kryeqytetin shesh aty dhe rrethoi parlamentin dhe detyruan ata të hiqnin imunitetin. Pra do të ndodhë do bashkohen së bashku. Dhe gjë e tretë që po do rrethoi parlament. Mo gjithçka do të ndodhë. E kuptova. Dhe e treta fjalë e fundit kjo është që po ndodh paralelisht është kjo. Tashmë lëvizja e re në Shqipëri po ndodh. E djatha po riformatohet dhe po vjen. Pra po vjen ajo vale e së djathës, po vjen dhe po zë vendin e saj gradualisht. Sado që janë munduar në 50 vite komunizëm dhe 20 vite post-komunizëm që ta mohojnë të djathën dhe ta lënë aty inferiore, unë besoj se tashmë ka shumë djemë dhe vajzat mirë në këtë vend, të cilët po e sjellin si alternativë reale të lirisë. Liria funksionon. Liria funksionon. Turi, ma mbyll definicion, ke vetëm 1 minutë kohë. Përsa i përket studentëve dhe gjitha këtyre protestave, unë them që opozita duhet të jetë solide dhe duhet ta mbështesi, edhe sigurisht do ta mbështesim me mënyrat dhe format tona, çdo kush me atë profilin e vet publik, intelektual e kështu me radhë. Edhe besoj shumë që suksesi i tyre është i pashmangshëm. Zoti Rama është i humbur përballë energjisë rinore. Duket sikur ende ajo është në sfond edhe është e pa formsuar, sepse idetë politike japin formën asaj, por unë besoj se ditën që i plotësohen këto kërkesa, sepse këto kërkesa janë që nuk plotësohen me inteligjencë, studentët thonë, po të plotësove këto në fakt je ikur nga qeveria, sepse nuk i bën dot. Kështu që unë them studentët nga frika që kanë, nga gjithë politika, qëndrojnë vetëm ke kërkesat, por me një inteligjencë të fshehtë, qëndrojnë vetëm ke kërkesat ekonomike. Në fakt, poshtë tyre qëndrojnë çrënjosja e këtij sistemi politik dhe fillimi një ere të re demokratike mbi votën e lirë, edhe mbi një të ardhme me djeme e vajza të reja, të orientuar drejt lirisë, zhvillimit si liri, si koncept, edhe drejt perëndimit, duke marrë modelet e perëndimit, nuk ka nevojë për shpikje këtu. Një fjali vetëm, një fjali. Një fjali.
akti i mos negociatave me kryeministrin është akt politik i studentëve. Ju falenderoj që kisha në studio, unë falenderoj Gjip, i cili këto ditë sjell një ofertë festive, një nga modelet unike të saj, si që është Gjip Kompast. Falenderoj Evën, falenderoj mbi të gjitha Western Unionin, që me Gjipin, falenderoj Ujin Kristal, dhe mbi të gjitha falenderoj Spitalin Gjerman. Ju falenderoj që u kisha në studio zoti Galdini, falenderoj zotin Roshi, unë u lajthiza për gjithmonë. Edhe unë, zotin. Faleminderit për vëmendjen të nderuar televizionist dhe mirëpafshim në puntatat e ardhshme.